Ky është peisazhi panoramik I mbetjeve inerte që të shoqëron përgjatë segmentit rrugor që të çon në qytetin e Krumës. Mungesa e parametrave të depozitimit të plerave urbane, si edhe punimet që po kryhen për ndërtimin e rrjetit të ri të ujësillësit në qytetin e Kukësit, ka sjellë një ndotje të zonës si edhe pothuajse një bllokim të aksit nacional. Autoritetet e bashkisë bëjnë apel qytetarëve që të hedhin plerat në vendin e caktuar, pasi në të kundërtën do të përballen me sanksionet përkatëse. Megjithëse ne këtu po nuk është problemi I faji bashkisë, është I firmës kontraktuese, kena një kontratë me firmën për evadimin e njerëzve. Disa herë kemi bërë thirrje për evadimin e njerëzve, ai nuk e ka bërë. Ne jemi detyruar tash mos me bllokue rrugën nacionale, ne jemi bëjmë thirrje edhe popullit. Kto që bin I njerëzve, mundësisht të futen aty mëna atje ku takon. Jemi lënë rrugë. Bashkia e Kukësit prej kohë zhvuan mungesën e një landfilli. Fusha e depozitimit të mbetjeve sipas inspektimeve të kryera bëhet në gropa septike.